Ledjo Alili dhe Enrico Gaba janë me mua në studio për të folur për të gjithë ato çfarë na pret në këtë nëntor, në këtë nëntor të nxehtë, duhet thënë, sepse temperaturat po bien disi. Në Tiranë është pak freskët, se në qytetet e tjera është më nxehtë. Mirë. Nxehtë shumë. Ndoqë di konferencën e shtypit tani. Ajo çfarë mua më intereson që unë mësova nga burimet tona, se gazetarët kanë dhe burime të tjera, çfarë bisedove me Berishën edhe me Hysajn para konferences. Para konferences do me thënë, kisha vetëm një lloj komplimenti për Berishën, ja bra pak ndryshe, por që nuk ka rëndësi, por ideja që... Se pjesa ndryshe mua më intereson më shumë. Do me thënë, i brajnë vrejtje Berishës që i doj gjithë ata që luajnë lotot sportive, jo mua të tjerët me atë paraqitje me Napolin, i thash i doj gjithë golat, por meriton fakt shumë vlerësim. Edhe mori me shumë sportivitet, edhe Hysaj, madje i thash dhe Hysaj që jam nga ata që të kam vlerësuar gjithmonë, edhe kur ka pasur kritika, sepse... I thash që unë e kam sharë, jo? Jo, jo. I thash për mua. I thash për Ledion. Por ideja është që kishte një pyetje në fakt me që qëndruan pak te konferenca për Hysaj, për këtë pjesën e kritikave, por me shumë qetësi, poi se gjatë gjithë karrierës kam pasur kritika, kështu që nuk është diçka e re, jemi të fokusuar vetëm te ndeshja. Shumë profesionalizëm nga dy futbollistët që ishin dhe edhe Berisha edhe Hysaj në konferencë. Po, Ledion, ajo çfarë më bëri përshtypje nga të gjithë, pavarësisht se Shqipërisë i duhet një pikë dhe ne kur diskutojmë themi mirë, një pikë është Moldavia, kemi ishujt faraon, por ata e kanë marrë me një përgjegjshmëri shumë të madhe. Sepse ata kanë shanset e veta Esmeralda. Moldavia në rast se fiton me Shqipërinë, luan shanset e saj për një vend në Euro 2024, pra janë në të njëjtat kushte si ne, ndoshta pak pikse ne, renditen, mos gaboj momentin, renditen në vendin e katërt, por lëvizin vetëm me një pikë dhe dy pikë me dy vendet e dyta dhe treta që është Polonia dhe Çekia. Pra, Moldavia ka shanset e veta, do t'i luaj ato në fushën e lojës. Ndeshjen e parë që luajtëm në Air Albania, do duhej vetëm pjesa e dytë për zhbllokuar rezultatin, pasi ato dihet që nuk kanë një skuadër me yje, po kanë një skuadër kompetitive, luajnë fort në fushën e blerët dhe do tentojmë se jo t'jenë dhe ato pjesë e këti Europiani. Shanset i kanë, pse t'ja mohojnë vetës. Po, shanset po, edhe për këtë... Nëse do të bëjmë një llogaritë të thjeshtë, sot që flasim bashkë, Moldavia ka saktësisht, vetëm një moment, saktësisht ka 9 pikë, mos gaboj. A, jëtë, jëtë është vëndin. Moldavia është në vëndin e 4 me 9 pikë. Dhe ka 6 ndeshje, pra ka dhe 2 ndeshje për të luajtur. Një pret Shqipërinë brënda, dhe në ndeshje në fundit duhet përballet besoj me Çekinë. Pra, luan ndeshje direkte. Edhe ka 2 ndeshje të vështira, dhe tënë. Supozojmë që Moldavia fiton... Por, është edhe Polonia përballet Çekisë. Po, Polonia i ka ezauruar ndeshje, dhe një ndeshje ka... Jo, e kuptoj, po si është tem e avantajon dhe fakti që ata kanë përballet drejt për drejt. Një përballet drejt për drejt e këtyre, heq një ekip nga gara.